E ke tepruar. E thash, ej, po më flet mua, po flet me mua. Unë nuk jam media sociale. Mm, ta ka zënë mendjen, të është zënë mendja me të dhe beson te kjo, po nuk është e vërtetë. Të kuptoj. Të kanë zënë mendjen, sepse këto ide që projekti është anuluar, projekti është pezulluar, përsëriten, përsëriten, përsëriten në shumë feed-e në media sociale, kështu që si thuash kanë të kanë kanë zënë rrënjë në mendje, pra Këto gënjeshtra të kanë ngërsy, ju kanë ngërsyer mendjen sepse është gënjeshtër, është gënjeshtër sepse projekti nuk është pezulluar kurrë, nuk është anuluar kurrë, sepse për së pari nuk është miratuar kurrë. Pa gjeje, nuk anu, nuk anulon dot diçka që nuk është miratuar, nuk pezullon dot diçka që nuk është miratuar, ndërsa flasim puna vazhdon për hartimin e tij. Dhe ndërkohë e them këtë prap sërish e sërish e sërish dhe ju vazhdoni, është çmenduri. Nuk është fjala ime kundër tuajës. Nuk mund të jetë fjala ime kundër tuajës, ju jeni gazetare. Ju duhet ta gjeni nëse projekti është anuluar. Nuk është fjala ime kundër tuajës. Janë ka të bëjë me faktet. Duhet të vini dhe të më thoni me fakte. Shiheni projektin. Kjo është firma juaj, kjo është leja e ndërtimit.